Një band grabitësish italo-shqiptare ka rënë në prangat e policisë italiane. Bëhet fjalë për një grup prej 9 personash mes të cilëve edhe shtetas shqiptar të përfshirë në një seri grabitjesh në zonën e Kazertas. Identiteti i tyre nuk është bërë publik në mediat italiane. Karabinierët e Kapuas bën të mundur gjatë një operacioni prangosjen e grupit të përfshirë prej muajsh në një seri veprash penale si vjedhje dhe zhvatje. Objekti vjedhjeve ishin fermat apo kasollet në fshatrat italiane, ku ata vidhin kryesisht makina bujqësore, por edhe karburantin që përdorej për to. Gjatë hetimeve është zbuluar se pjesëtarët e bandës në shumë raste u kishin bërë shantazh pronarëve që t'i paguanin me para, në kombim të rikthimit të mirave materiale të grabitura. Pjesë e grupit ishin edhe dy vëllezër italianë të dyshuar për vrasjen e një gruaje e ndodhur në vitin 2011.